Përshëndetje me të dashur. Ta ndëgjojmë videon e Albin Kurtit, kur e kanë marrë në pyetje Berat Bozhala edhe Leo në 2019 për Hashimthaqin edhe Ramush Haradinën. Domethënë për ndarjen e Kosovës. Kështu që mi të shkojmë të ndëgjojmë videon e të diskutojmë së bashku. Ju mas pari, që zoti Thaçi po dën me punun që ti me Vučićin për mi ndryshu kufit, në baza etnike. Mi ndryshu kufit, me nda Kosovën, se është pak një eufemizëm. Asherë kur ka folur për herë të parë për kompromisin e dhëmshëm, është diku mesi vitit 2018. Paraprakisht më pat akuzuar mua në konferenca në korrekt që kishte një konferencë tjetër. Paraprakisht më pat akuzuar mua me një konferencë. Që çfarë akuzë ka bo atëherë Hashimthaçi këto që na dëgjuar tonë se kanë në parlament. Të dëgjojmë. Të frenuar për media, për lidhje me Rusi, me Iranin e me këto gjëra, mandaj doli te kjo tjetra dhe tha duhet korrigjimi kufive, por e përdori to. Kretërstarët e Albin Kurtit të shtrojnë në Iran dhe ke. Në kompromis e dhëmshëm. Unë besoj që në momentin kur ky e ka parë rezultatin e zgjedhjeve të 19 qershorit 2017, kur e ka parë që demokracia elektorale nuk i levërdis më PDK-s dhe ati vet, ai ka menduar shumë seriozisht se si të lidhet me këta despotët e verilindjes Vučićin edhe Putinin. Po sepse pushtari ka thonë gjarpën, Hashimi u konë si gjarpën. Zmija, serbisht. Kështu që shkojnë miq. Aty ai e ka pasur që tash nuk i levërdis më demokracia. Derisa i fitonte zgjedhjet, kishte qef që t'i rrezonte shpesh ato. Kur e pa që ka përfunduar epoka e demokracisë elektorale si fitim prurse për PDK-n, atëherë ai ka filluar të mendoj për orientime të tjera dhe me këtë një dëshmi për këtë është letra të cilën me do. Atëherë kanë ndru mendimin miq për me ashti thikat Kosovës. Shkojnë miq. Në 6 korrekt të vitit 2017 ja ka dërguar zonja Edita Tahiri, aso kohë ministre pa portofol ambasadorës kryeministre, ja dërgon zonjës Mogherini edhe i thotë që janë duke u bërë plane të rrezikshme për ndarjen e Kosovës në shërbime territoriale e që vijnë nga Rusia. Që ku është letra, miq, që ja ka dërgu. Letra dërguar Mogherinit, Edita Tahiri, me 6/7/2017. Shkojna? Letrën bën datën 6 korrekt 2017, që është praktikisht asnjë muaj pas zgjedhjeve të 19 qershorit. Që i bjen një vjet para se zoti Thaçi ta thotë edhe publikisht këto. Po, kjo do të thotë se është punuar në rrogoz dhe për mua nuk ka kurrë dileme që ka pasur bisedime sekrete. Sipas jush për çka po flitet, pra se zoti Haradinaj thotë i ka po do harta, nuk e dim çfarë hartash ka po. Ju personalisht çka mendoni për çfarë pjesë të territorit të Kosovës është diskutuar? Nëse tash pasas ty në hartave që ja ka hedhë fytyrës për atë mehes sa herë flet ky për hartë. Po Ramushi po thotë. Është ajo për prezidentin Thaçi këtë tjera. Po duhet jemi pak një çik skeptik tash pas aty në hartave kur ky flet për harta. Valla ashtu Ramushi dërgoi fort, me të dashura, se djali i Tahirbejes ja pasti hartat goj, fytyrës ja pas gjujt. Për çka korrën. Kur herë puna në karrik, ol vet, e fali çka korrën. Bravo i koft. Shkojnë miq. Unë nuk e di për çka bëhet fjalë, por me aq sa kam arritur ti ndjek deklaratat e ndryshme, për mua është e qartë se Serbia e do veriun e Kosovës dhe në këtë kuptim është bukur e ngjashme me Gjermaninë naziste. Mos më dashte apo çashit gjet para 2 ditë. 1 metër gurit madh, edhe gjën se di sa ke material halos po di çfarë është. Trepç. Shkojnë miq. Cila krejt pjesën tjetër të trojeve shqiptare dhe Italisë fashiste në pranverën e vitit 1941 e morri vesh veriun sepse kishte trepçin aty. Çfarë po? Në vjeshtën në shtatorin e vitit 1943 kur kapitulloi Italia e morri. Be po të bëj që asgjë si diç Tosane, as Hashimthaçi, as Kadri Veseli, as Ramushi, as Fatmiri, as nuk e din këtë histori që po tregon Albin Kurti. Sepse për këtë histori duhesh me lexu.
E për fat keq, këta tjetë e dibna, shkojnë veç. Krejt edhe Kosovën e Shqipërinë. Pra, Veriu është vendi ku Serbia do të vë çizmën spari dhe unë mendoj që aty pikë spari janë Trepça dhe Maja e Pančićit. Maja e Pančićit që është 2017 metra e nalt, do të bëhej maja më e lartë në Serbi. Ajo ka rëndësi strategjike ushtarake dhe Kjo është e Kosovës, me anë Serbisë. NATO-s në pranverën e vitit 1999, pikërisht ajo është goditur nga avionet e NATO. Pse zoti Kurti? Unë nuk e di që to e ka menue, a shqiptasin atë koha jo. Trepça, Ojmoni, Maja, 2200 metra, Mitrovica, 17 fshatra. Unë nuk e di me çfarë guximi më rëburi të jetë. Jo veç thot që për të këja, po e lëtë këja njësaj. Absolut. Se dimit, unë e po foli, veç ka poni. Shkojna. Unë loj një pjesë e diplomacisë amerikane. Kjo është konfuzioni për mua ishte këtu. Si më thonë, evropianët i kemi po, Gjerman, posaçërisht kundërshtarët zjarrt kësaj ideje. Çka ndodhi me një pjesë të administratës amerikane, e cila A përshë, Amerikanët kanë kundër, Evropa kanë kundër, Gjermania kanë kundër. Të flak, po, sipas Berat Bozharës, edhe dim, po, Gjermania kategorikisht ka qenë kundër, Merkelka. Shkojna me që? se deri dje me përmend këmbimin e territoreve, si më thonë, ke qenë automatikisht listë zezë, pra ju kur keni folur për Bashkim Kombëtar, një ana kritika e kryesorit juja ka qenë saktësisht kjo, prej administratave të ndryshme. Çka ndryshoi disponimi? Po pse ndryshoi? Pse u toleru kjo ide avanturiere? Unë besoj që ka pasur të bëjë me një lloj vakumi që ka ekzistuar në politikën amerikane, e cila filloi ta konsideronte që Kina është bashkimi sovjetik i shekullit 21, që Xi Jinping është Stalini i shekullit 21, është me radhë dhe 42% të pozitave të larta të zyrtarëve të Departamentit Amerikan kanë qenë të zbrasta. 30% në Department of Defense kanë qenë të zbrasta. 25 ambasador të Shtetit Bashkuar të Amerikës mungonin në atë kohë në përbot. Presidenti Trump ishte në sulme të mëdha nga jashtë nga brenda. Shumë ka lexuar të mirë, shumë. Këta pon këtë lloj vakumi dhe edhe le që ka lexu, po i mon mend se harron. Se vetë me lexu edhe me harru së kur gjë. Po këtë i dokumenton avur. Shkojna veç. Dëshironin që t'ja shisnin Kosovën edhe Serbinë si një vend interesant për një deal të ri ku Amerika mund të reaktualizohet dhe t'i shpëtoj këta dy autoritarët e Ballkanit, thoqin edhe Vučić. Po, saksisht, pra kur thoni se këta në kënd po mendojnë, zotin Thoqi dhe zotin Vučić, pra veç këta dytin ka sfuqishëm sot të arrim të ashty një ide t'il në shtëpinë e bardhë? Asnjëherë nuk është bërë fjalë për dialogun, është bërë fjalë për dealin, për një marrëveshje, për një ide. Asnjë këtë deal, domethënë kjo bazar, nuk është ideja e dialogut. Pra prej se ka nisur kjo nuk ka të bëjë më me dialogun. Dialogu ka vdekur dy fish. Bëhet fjalë për një deal, që po dëshojmë me bose, me qasë edhe jenë dilera. Dilera, domthonë deal i bën me shpërnda, me do Mitrovicën. Shkojna. Prandaj edhe duhen të bëjnë një deal, është në natyrën e tyre. Dhe mandej kanë filluar, e kanë hapur qesën me gjas, kanë filluar të paguajnë majtas djathtas poshtë e lartë, njerëz të think tankave të ndryshëm të cilët flasin gjërat më të paimagjinoshme, prej Volgan Petriçit te Marko Prelet, unë nuk e kuptoja se si është e mundur që të shkruajnë gjëra të tilla njerëz të cilët jemi mësuar të bëjnë kundër. Edhe ata dëshironin që të bëheshin interesant dhe të mbrinin tek veshi i presidentit Trump, por unë besoj që janë 5 elemente pse ka dështuar projekti i tyre, ndonë se ideja e tyre s'ka vdekur. Nëse mund të marrë vetëm një minutë kohë. Jo sipas të rëndësisë. Elementi i parë është që këta kanë shpresuar shumë që do të bie Bundeskancellarja Merkel. Do të fitoj Friedrich Merz dhe jo pasardhësia aktuale, zonja Anne Grütz, edhe këtu dështuan. Këtu këna pas fat me që dashë që ka fitu Merkelja, se Merkelka nga ka dashë shumë edhe ka mbrojtë Kosovën gjithmonë. Shkojna me që. Suar që do të gjej një këshilltar afër Macronit, i cili do t'ja kaloj edhe Boltonit. Kanë dështuar sepse
Makroni shaki ngushti a shqiptaqit. Përderisa para le të themi një viti e gjysmë në sondazhe edhe në mbështetje presidenti francez Macron ishte shumë lart, ndërkohë që Bundeskancelare Merkel ishte më poshtë. Në fund të vitit të kaluar ndryshoi sikur tek enët komunikuese që lëngu lëviz, edhe Merkel u ngjit lart e Macron me ata jelek verdhët filloi të kishte probleme shumë të mëdha, një krizë të brendshme e cila shterri pak a shumë. Edhe on mosh, edhe subjektin e tij. Ky është elementi i dytë, nuk arritën ta gjejnë dikën Paris, i cili do ta ndonte Francën për Gjermanisë. Edhe pse në takim me Macron shihej një ish mjek i thaqit, mjek i hershëm i thaqit. Arno, nëse nuk mjafton duhej diç më shumë saq, nuk e gjetën. E treta është i ka shokuar protestën të shtatorit të vitit kaluar, nuk kanë besuar që kaq shumë popull janë kundër tij. Ai me ato joshjet për luginën e Preshevës, me që Kosova do të rritet, marrëveshje historike, Bashkimi i Shqipërisë, zgjidhje përfundimtare, Bashkimi i Shqipërisë, pajtim e kështu me radhë, ulsja në OKB. Aty vetë çka ke dëshiruar, fonton dëshirash. Bash fonton dëshirash, kena me bo këto, kena me bo këto, kena me hiktu, kena me bo këto, kena me bo që kaq. E që kaq, kështu që veç e ndëgjut vetë. Kjo ishte vedje për sot veç, natën e mirë pashë vizë radhës. Opozit, like share.